Esselamu alaikum, shikues të nderuar, paqja, mëshira dhe begatia Allahut qofshin mbi ju. Ja pra, takohemi sërish së bashku me hoxhën e mbërjahirullahin. Hoxh, selamu alaikum dhe mirëserdhë. Wa alaikum selam dhe mirësevgjetëm. Si që tham javën e parë, ajo që folëm më parë ishte ndërlidhshmëria e gjinëve me gjinët, ndërsa sot do të flasim pikërisht për ndërlidhshmërinë e gjinëve me njerëzit. Hoxh, mund të fillojmë? Po, lirisht. Po që a ekzistojnë krijesa të veçanta që njihen në popull si legjend, me emrat lugat, apo lugjat, tolusum, apo shtrik, e tjerë? Audhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim, elhamdulillahi wahde, wassalatu wassalamu ala men la nabiyye ba'de. Faleminderimet dhe lavdatat i takojmë të madhërishmit, Allahu fuqiplot, ndërsa selavatet dhe shumë selame i qëmë pejgamberit alayhi salatu wassalam, i cili erdhi në këtë botë shpëtimtar dhe udhëzues në rrugën e vërtet, me fjalën hironore madhështore të Allahut fuqiplot, erdhi edhe për botën e njerëzve, edhe për botën e xhineve. Sa i përket kësaj fjale që thuhet në popull, edhe kjo është fokusu në trun apo në mendimet e popullatës tonë se kinse ekziston njeriu pasi të vdes, ringjallet lugat apo lugjat. Kjo gjë nuk është e vërtet, e as që ekziston çështje që thirret me emrin tollosum apo shtrik apo diçka të ngjashme. Por këto janë taktikat dhe lojnat e dreqit të mallkuar që mundohen në mesin e njerëzive të sjellin një huti, një fobi, një trishtim, një gjë që njeriu të kuptoj se ka gjëja të frikshme që ekzistojnë. Përkundrazi, Allahu Gjeleshanuhu falë mëshirës që na ka kriju, që na ka dhëruar dhe na mbron kujdeset për mbrojtjen të. Sikur mos ishte mëshira Allahu, do me thonë, lojnat e tine dhe taktikat e tine dhe urekja e tire, do më ishim mundu moti të na këshin në zhduk. Për këtu shifët mëshira dhe Allahu Gjeleshanuhu që na ka kriju dhe është në kujdesin dhe mbrojtjen dhe mbikqirin tonë. Për këtë Allahu Gjeleshanuhu na ka që Kur'an udhëzim, shpëtim, lumturi dhe rahati se si njeriu besimtari të ndërlidh zemrën, spirtin dhe jetën e vet me krijuesin absolut të madhërisëm, për kot Allahu xhaleshanu na drejtohet neve wala takhafuhum wa khafun in kuntum mu'minin. Mos ju frego asesi atyre, do të thon kujt drejt pa besimtarve drejtnive. Wa khafun in kuntum mu'minin. Nëse jeni besimtar të vërtet, ju duhet vetëm mu më pas frik apo respekt. Kjo është do me thonë ajo që Allahu Gjeleshanu në i drejtohet deve krijesave njëri. Prandaj, duhet të përmendim një rast se si ndërlidhshmëria përderi sa është tema e gjinëve, do me thonë apo drejtnë me botën njerëzore. Në kohën e Ramazanit, si zakonisht ishte shprehi zeqati, umblidh të udhë të boshte në Bejtul Malil Muslimin. Do me thonë, ajo depoja ku umblidhshin madhrat e besimtarve zeqati dhe sadakatul fitrit. Pejgamberi alayhis salam e autorizoi Ebu Hurejrën për të kujdesur për madhrat si roje në mbikëqyrse natën që mos vjen hajnat dukushit për bavjedhje. Gjatë natës, duke qëndruar e buhorejra të depoja, kur dikush e shese lëvis, mundohet dikush diçka të vjedhe. Ngrihet e buhorejra, shkon të i vendi e she e takon në pamjen, do më thonë në formë të njeriut, e she njeri, a realitet, a ju nuk ishte njeri, ishte pikërisht, ishte gjin, do më thonë konkretisht ishte dreqi. Edhe e buhorejra, e pa, tha qka kërkon ti, pse ka ardhën këto vonë, orët e vona? A ju lutë shumë e buhurejrës nëse ka mundësi të mlishuesh, se i kam fëmijët e varfër, e kam familjen në skamnore, s'kina qka për eksistencë, për jetes, në qofë se ka mundësi të mlishuesh. Mirë po, e buhurejra ishte një mëshirëshëm, i erdi keq e kuptoj realisht gjendjen skamnore të ti dhe e lishoj. Kur e lishoj, a i pasi që shkoj, të nesërmet, për nga ditën të kohët e buhurejra me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, para se me fillu që të regoje në gjarjen se qka i ka ndodhë në atën, pejgamberi alaihi wasallam thot, qka të bëni ma falë e si rokel emës, qka të bëni a i dhe those gjerëzu në ropë, mbronë, a i skam nori, pejgamberi alaihi wasallam, këti e buhurejrës i arthë shumë interesantë.
normal, pejgamberi alayhis salam nuk e ditën pshefsinë, po e numëroi Xhebraili për këtë ngjarje. Edhe jashtë interesant, edhe tha ja Rasulullah, më lut shumë, me të vërtetë kishte gjendjen e ngushtuar më tepër, mërt keq shumë aq sa më lut, edhe lishova më se ndjesi si pas shariatit islam, nëse kapet vjedhësi, pritet dora. Në këtë rast, pejgamberi alayhis salam më informoi prap, pritese edhe sonte do të vijë prap. Këti i arthi interesant. Me të vërtet, ki i pritë tash se ka thonë pegamberi alayhis salam, atë që ka të thotë pegamberi alayhis salam, mëse e vërtet është. Gjatë natës e pritë tash me shpirt, tash, a dëndodhe ajo që ka ndodhi natën e parë, kur dikur, mbas orët e vonat natës para mëngjesit dikundi, kujton të ajë kurse dreqi, kujton të kurse e ka zonë gjumë i rojen për e buhorejnën, edhe mundohështë për sëri të vjedhe, jartë natën e dytë. Kur Ebu Hurajra e diktoi edhe më njëherë shkoi e kapi. Tha të ishe mbrëm çka vjodhe. Po sonte prap ka ardhur njëjtën gjë. O tha duhet të më kuptosh se me të vërtet jam i ngushtuar, me të vërtet e kam në mbrëm nuk u çova shumë pak tha u çova te familja, nëse ka mundsej të më lëshosh se me të vërtet më kurri nuk ka të ndo edhe kjo. Mirë po Ebu Hurajra deshte një herë të më këmbgulje, mirë po e pasaj shumë tentonte përsëri ta liroje. Në këtë rast përzit e herë prap aje e pa Ebu Hurajra se me të vërtet kishte marrë gjoje pak për familje. E lishoj edhe natën e ditë. Erdhë nesrit të pejgamberi alayhis salam ditën, përsëri pejgamberi alayhis salam thotë, "Ha, ti erdhe para unë?" Tha po. Tha pritë, tha çka i bone? Tha prapë lishova ja Resulullah se shumë u lut. Tha pritë, tha se në natën e tretë përsëri ka më të ardhë. Edhe kime vete Ebu Hurajra tha, ma natën e tretë, si të vesë, ka shansa ma të më shpëtuje si natën e parë dhe natën e dytë. Me të vërtet, natën e tretë, në orët e fundit të natës, kur është njëtë të nëmëniri, njëti person. Ase dinte se është dreqi. E kujton të me të vërtet, s'kam në orë njëri, me teshat vjetrat, grisura, s'kam në orë, ingratë njëri, të të vjene keqët, kur da shohë është gjina, të të vjene në atë pikpamjën. Kur është Ebu Hurajra thotë, prapë sonte natën e tretë, në gjubo kjo po në dinjetë. Treta mos s'ki e shonë se të më shpërtuash të mu. Atëhere i thot ki, thot, a ka mundësi, thot, bëm një marveshje mes meje dhe ti, ki një dreqin formë njëri. Unë thot, dhe të rigojt diçka, të rëndësishme shumë, ama me një kusht, nëse më lishon. E buhura i rëndale, thot, të rëndësishme. E shë për gjëja të pak ta që ka marrë. Thot, për qëfar është bëhet fjalë, thot, unë dhe të rigojt diçka me kusht të më lishosh. E në thot, po, dhe, da pranoj këtë kohë, më të më tregosh. A i thot, në qofë se gjdo njeri, gjdo mbrëmje, para se me ratë vjene, du me thonë, këndon, a jetë lëkursin, a i do tjese i rujtët nga sheri i dreqnive të malkuar, nga gjdo dreq, nga gjdo e keqe. Dhe shkon, kur ditën e nesërme, mbas traditëve, do me thonë, takohat me pejgamberin alayhis salam me Ebu Hurajra, thot, ha, atëherë prapë natën e tretë, thot, po, ja Rasulullah, po, tash në herën e tretë, thot, e lishovat me kusht ishte, të më tregoj diçka, thot, po, qka tha? Thot, aj që e këndon, ajetul kursi, do të jese i mbrojtën nga sheri i dreqneve. Thot, a e dish kush ka qenë o Ebu Hurajra? Thot, jo, ja Rasulullah. Thot, a i ka qenë dreqi, e ka thonë, të vërtetën, lekat sa dhe ka ke, wahuel ke dhub, e ka thonë të vërtetën edhe pse aji është gënjështar. Në pas tre herëve, atë herë kuptoj Ebu Hurajra, se nuk ka pas me të vërtet me njeri, pun, po ka pas pikërisht me dreqin e malkuar një gjëtë të tilë, se të dinte se ishte dreqin dhe të ndalët detyrimisht. Po këtu që ka përfitojnë pikësaj, në angelin neve, umetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, sa aji që e këndon, a jetë lëkursin, në të jetë e bindë se është mbrojtjen dhe sigurimin Allahu Gjeleshanu dhe Allahu e mbron nga çdo e padrejt dhe nga çdo e keqe. Hoq, në të kaluarën pleqet flisnin ngjarje më të vërtet interesante ku kanë thënë se në mal apo në fusha kanë dalë gjinët, kur edhe sot e kësaj dite e kanë tepruar edhe thënë se edhe në trupat e njerëzve jetojnë këta gjinë. Është një gjë e vërtet. Prej popullëve edhe këto gjërat edhe unë i kom dëgju pi pleqeve të kalueshme se kanë dalë, do me thonë me tupana, me këngë, me gjërat të ndryshme, këto gjërat janë plot ka këshu legjendash. Po, sa i përket kësaj rastit e njerëzit, shumë njerëz nuk e kuptojnë këtë gjë,
por e ka lënë një thonje popullore përdorën popull te Nesradin Hoxha, që është ai që ka ra prej druni apo prej dardhe në të vijë mutën pjesë se çka ka më dhimbjen. Do me thonë, ai që është sprëvuar me këto situatet shpirtërore edhe që i di që këto shqetsime dhe vështirësit, ai e kupton se me të vërtet se qëfar do të thonë se sprovat që nuk ka qasja absolutisht ana medicinale apo mjekësia. Rastet e njerëzit i dodhë, mundohet njerëzit që ka shembull fobi, ka frikë, ka ankth, trishtim, stres, i vjen si kurse di persona jo vetë vetë, di më palë mendimet kundër të, mundohet i shkreti dhe i mjeri përdore medikamente, barnat të ndryshme, mirë po, sa jon ato barnat efikase si jon leksiliumet, apo heleksa, apo kuta dhe une hapat të ndryshme, që mundohen të kalushën ka qena pa urinat, por sa jenë këto aspektin medicinale apo psiatrike që i sjelin njeri u të shërim. Këtu nuk ka të bëja fakt aspekt me realitetin. Me një shembul konkret dhe të qartë që të jeste për të lëshiquasit, të nderuar dhe të respektuar, shembuli i borës dhe mbeturinave. Ku ka vendi mbeturina, vjen dimni, bora i mbulon, por nuk do të thosë se nuk të ekzistojnë mbrendësinë beturinat. Për sëri kur do të vijë pranvera, do të shkrihet bora, do të shifet se të njëjtat brenda në mbrendësinë, do edhe njëjtat beturina. E ngjashme është edhe me medikamente, nuk do të thosë se ato eliminojnë smundjen, por ato mundohen ta pezullojnë atë pikpamje. Për sëri kur do të bëhet tërheqjet për barnave, për sëri njëjtat simptome, njëjtat vështirësi do të këtu vjen pikërisht të stresit, të shqetësimit, të nervozat e pakontrollueshme, të këto mos rahatit shpirtërore që nuk e zi vend i vend, edhe fjala e mirë i duket e keq, këtu pikërisht vjen shkputja e raporteve mes neve krijesave dhe krijuesit. Faktikisht kjo zemër kur mbet e shprazet nuk e ka lidhshmërinë e raportit me Allahun Dhul Xhelal, do të thonë nuk fal namaz, nuk qëndron me abdes, nuk e ka dhikrin këto gjërat, faktikisht ai sa do të ketë pasuri, nuk i gëzon atë lumturinë se i ka shkputur raportet, edhe ajo pikërisht është faktikisht vjen deri te sulmet e botës së padukshme që të flasim inshallah edhe më vonë për këtë çështje. Por deshta të theksoj se porosit pejgamberit sallallahu alajhi wasallam pikërisht dreqi i mallkuar të çdo njeri, qoftë hoç apo kushdo që të jetë një me krijes që jemi njerëz, të çdo njeri në mbrëmje vjen e lidh tre nyje. Këtë dëshmon e tregon pejgamberi sallallahu alajhi wasallam mbi krijet e tij ku flen gjumë i lidh tre nyje. Ai thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ai njeri që zgjohet në mëngjes me bismillah, e përmend Allahun, zgjidhet nije e parë. Edhe merr abdesin, zgjidhet nije e ditë. I fal direkat namaz, këto bëhet fjalë kuptohet, qoftë nafile, apo i fal bëhet fjalë sabah, namazin e sabahut, zgjidhet e nije e tretë, edhe në ditë është i disponueshëm, i relaksueshëm. E kundërta e kësaj, një njeri që nuk falet namaz, nuk ngrihet me bismillah, nuk shkon të marrë abdes, çka ndodh me atë? Thot për pejgamberin alayhis salam, ta natën thot ka te njeriu edhe me laqe edhe dreq shejtan, domethënë nga bota e xhinëve që është. Ajo me laqe thot inshallah zgjohet me bismillah edhe i fillojnë punët mirë mbar. Kurse dreqi thot inshallah thot nuk përmend kuri, thot Zoti se atëherë do bëj çkaq që ne të largohen apo ti. Me të vërtet ai njeri që zgjohet me bismillah, dreqi hikët në pjati, largohet edhe ki njerë me abdes, me të përmend me në Allah, është më afrën dhe raportet i ka të lihta me Zotë. E kundërta, ta njeri tjetër që nuk e përmend Allahun fare, edhe kur zgjohet pa bismillah, edhe me laqet nuk ka në qëndron afrëti, dreqi ka punë matë. Edhe atë, qka ti të një dhe ati, kur dhe zgjohet dhe të shohë një dit e para haqme, pse angroj pa bismillah, s'ka falë namaz, i shfrydzon mirat Allahut, a ka qetra onë, asë nuk falët, asë nuk ka lidhje me atë onën urdhënave të Zotit. Edhe ajo ditë i shkoje, ditë jo e rahatshme, ditë e ngatresave, ditë e shqetsimeve, kujton kurse dita i kafajet.
Fejet nuk i ka dita, po i ka vetë vetiu, ai që i shfrydzon këto të mirët e Allahu Gjellë Shanu. Edhe fjale e mirë i duket e keqe, edhe gjithmonë mendon vetëm nga një ngarkes, një vështirësi, një mos rahati shpirtëror. Pse prej ti ngrihet më lumturia e rahatia, se këtë gjë, këtë lumturi në edhuron Allahu, në përmjet kujt, në përmjet udhëzimit, ai që është mirë njohës, që është falemenderuos, që i përgjigjet ftesës së Zot, pa dishim se do ta gjej lumturinë. A kurse këtë qetri i mjeri dhe i shkreti, sado që të jetë pasunik, në qofë se ngritit ajo lumturia, rahatia, si duket çdo gjoj duket banale, çdo gjoj duket e ftohtë, e urrëshme, e parahaçme. Prandaj këto janë ato gjojet që na ka mësuar pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. Në pikërisht është libri buroje muslimanit, se si duhet njeriu me bismillah kur zgjohet të këndojë dhikrat lutjet e mëngjesit dhe mbrëmjes, edhe ai që i këndon në mëngjes është i mbrojtur deri në mbrëmje pikë këtyn e punëve të këqija, ai që këndon në mbrëmje, domethënë kohën e akşamit para akşamit bëhet fjalë, por nëse i ke mbetën e mundet edhe mbas akşamit s'ka problem, i këndon, ai është deri ditën e nesër në mëngjes që i këndon lutjet para se me hinë në banjo. Normal, është rahatshëm që hinë në shtëpi me bismillah, me të përmendjen e Allahut, fillon çdo punë të mirë, vepër të mirë me dhikr, me të përmendjen e Allahut xhaleshano, Allahu ati i jep lumturi. Po gjithashtu edhe të kontaktet intime, bashkëshortore, thot pejgamberi alayhis salam, ai që nuk i këndon lutjet para se me pas kontakte bashkëshortore, afrohet me satin e dive shejtani. Kjo është një gjë, do të thosë e habitshme tash kur do të dëgjojnë ato televizionistët ton, po duhet ta kuptojnë se na ka mësuar pejgamberi alayhis salatu wassalam se si duhet edhe kur të kenë njerëzit do të thosë me një qahën e tij halal intimi bashkëtorë duhet këndohet lutja thotë ai që e këndon bismillah allahumma gjennibni shëjtanë, vë gjennibni shëjtanë më razik të na. O Zoti, bismillah, në emër të Allahot, o Zoti, në largo prej ne shëjtonin edhe prej asaj që ka e ka bë furnizim risk, do me thonë, fëmin të ardhën, që mos të, edhe ati thot nuk ka ndërhije qasje shëjtoni. Faktikisht njeriu që përmend Allahun, ato hupin pamjet e tyre, nuk mund ta shohin njeriu. A kurse ai që është përmendur Allahun xhaleshanuhu, ai faktikisht ato tallën e ndodhin kësora bile çështje masturbimit të meshkujt apo anasjelltës të femrës që luajn me vetveten e vet që i kënaqin epshet në mënyrë individuale, edhe aty afrohen ato dreshnit e mallkuar në gjë të tillë. Prandaj duhet shumë t'ia vënë mendjen kur dhe jena të zhveshur lakulisht duhet të lutën Allahu që të na mbrojë nga siri i botës së padukshme në këtë mënyrë që Allahu i largon prej dhomës apo prej vendit ku jena. Lusë Allahun që këto gjërat që i japun këto këshillat të na sjellin dobi trinëve tonë, popullatës tonë, përgjësi, të vedjesona dhe të kuptojmë se me të vërtet ekziston bota e padukshme edhe ndodhin fakte për dhe raste të çuditshme të njerëzit që nuk e njofën të thosë anën fetare që ka na të reguan Allahu në Kurana apo në hadithet e ti pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Po, që a mund që gjinët të sulmoj njerë ju? Po, mund ndodhin rastet këto gjo që ndodhë në rastet të veçanta, si është rasti i një ashabit shokit pejgamberit sallallahu alejhi wasallam, ishte dhëndri i ri, ishin në luftën e Hendekut. Edhe kërkoi leje pe pejgamberit sallallahu alejhi wasallam, ja Rasulullah, a ka mundësi të më lejoj shkoj te shtëpia? Pejgamberi alejhi wasallam pa probleme lejoj, e kuptoi se dhëndri i ri është, mirë po e porositi merre me vete shtizën, domethënë shigjetën, dhe ndoshta mund të cilmoj nga fiset qifute që jetojshin në Medine. Edhe kur u kthi ki dhëndri i ri, domethënë ki ashabi shoku i pejgamberit sallallahu alejhi wasallam te shtëpia, i kishte lënë porosi bashortës vet, nusës së vet. Kë kujdes për jashta kurthit mos të shohë dalës, domethënë brenda të mqendrosh në emanet. Kur vin te porta, kur e sheh gruaja ka mbrojtë porta krijesore shtëpisë. Habitet edhe më njëherë nervozohet, deshti ta mbise bashortën e vet. Ajo u trishton, frigohet, thot prit. Thot unë kum nuk kum dal këtu prej qifit, po kum dal prej Zotit, Zortit, Zortin që e kam unë, ec shife vet ti me si të dëvërtetosh. Por sa hinte dhoma e vet te vendi i fjetës së vet, e sheh në mesin e shtratit një gjarpën i madh i shtrim në mes të tavolinës, mes të shtratit. Dhe në këtë rast ki, por sa e sheh, më njëherë e gjuan atë gjarpën dhomën e vet, nuk e ka ditë se çka është, nuk ka kujtuar gjarpën normal. Edhe duke e gjuajtur atë
zdihet tot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, në gjarpni ngort, po njëtën ko edhe ki ashabi vdes. Zdihet tot ku i dul shpirti para, a gjarpnit apo këti njeriut. Kur vjen informata te pejgamberi alaihi salatu wasallam, thot pejgamberi alaihi salam, keni kujdes te gjarpni, thot duhet tre herë të thuat bismillah në emër të Allahut, largohu, se ka mundësi, ki faktikisht nuk ka qenë gjarpëm, po ki ka qenë nga xhinët. Ki, po, edhe pejgamberi a.s. e porositi duhet tre herë të thuat bismillah në emër të Allahut, lisho këtë vendin. Për zëti herë, bismillah në emër të Allahut, largohu për këti vendit. Dhe për sëtë herë, thot, në qofë se largohat, nuk largohat, pra prin qatë vend, dhe se është gjarpën normal, apo është dreqë. Atër me bismillah vra lirisht. A në qofë se fillon të vazhdoj, liroja u dhe në thotë musë nga lirisht në shkoje ka pe i ka ka ardhë. Kjo është një gjohë që në dëshmonë në hadithi i pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem. Kena një rast të qëtëdiqëm konkret, hoxha jem në Medine, kur studiojshë vitin dimi i bëdhë fjalë, a në tregu një rast jashtëzakonisht të qëtëdiqëm. Një njeri nuk e ka besuar as pak botën se ekziston bota e gjinëve. Bile një tubim, tregon të ai hoxha jon në Medine, në një tubim ishte biseda në lidhje me botën e padukshme, a i mirëtë në formë qeshorake, hironike. Dhe por sa ungri prej ati tubimit, shkoj në toalet, do me thonë nevojtore, dhe kishte marë uj valë të nxehtë, e kishte derdhë brenda në të sholje në vitorës. Në këtë rast edhe mbet ashtu i shtangët i sëmur mbrenda në toalet. Kur prit tjerët, kuptojnë se së shtu dalë, kur e shohën njeriu, do me thonë, i humbër vetdija, shpejt e marën në krah, në atë mënirë edhe bjën të hoxha jem në Medine. Edhe por sa fillon të ledzoj e Kur'an hoxha jem, a del për një zë tjetër, në përmjet trupit këti, i thot ke frik Allahun dhe mos më largo për trupit këti. Hoxha habit e thot, e pa mundshme është në këshu, nuk më ka ndodhë rast një jetën time, për s'par herë ndodhë. Përsëri filloj të lexoj Kur'an, përsëri njëjtë të fjalë, thot, frikë Allahun dhe mos ndetirohet të dalë prej trupit këti. Në këtë rast, e largon pacientin, anësht, edhe i merë familjarët, kush jenë familjarët e këti, baba, nona, ato prindëri që kënë qenë, thot, si ka ndodhë kjo ndodhë, si ka ardhë deri te smundja e këti. Ato i tregojnë hoxhës, i thonë se ne ishim temën e botës padukshme gjinëve. Kurse ki i kishtë një bingjet veçanë se nuk egzistojnë. Edhe si hinin kupatilën, mon nuk e dim në banjo se qka ka ndohat një gjohë, kur e pamë vetëm këtë mënirë. Kur fillon prap e thirën pacientin, prap i fillon të ledzoj Kur'an. Duke ledzoj Kur'an, përsëri njëtë fjalë gjinë fletë në gjuhën e këti, thotë ke frikë Zotin edhe mos më detirohet dalë për trupit këti, se dhe lipi hak para Allahut ditën e kiametin në ahiret. Këti thotë, përse qka është puna, thotë, ma të stregoa konkretisht. Thotë, unë jom print, i di fëmijëve, gruja më ka vdekë, fulet gjinë tash. Do me thane gjinja që kanë qenë trupin e këti njerit. Vetëm di gjemë, gjikun pas di fëmijit mbrenda në shole, ki ka marrë mu ujtë nëzehet edhe mi ka mbitë, mi ka dëmtu. Tash s'kam kur një antar qetëri i vetë me jam, edhe unë i marrë hakmarje këti. Në këtë rast, hoxha tha, unë dhash dorheqe, ku të doni, shkoni, kërkoni të qetër kush i sebeb, unë nuk mund t'i hi i kësaj punë, sepse ki ka qenë pa besimtar, nuk i ka besu kësaj gjojës. Çka na jep këtu të lëshqyqës të ndëruar, çka na kuptojmë? Kuptojmë për shkak se ekziston bota e padukshme, prandaj kur do para se me hin toalet, duhet me këndu lutjen, duan që është te libri i burrë musliman, bismillahu minni udhu bika min al-khubthi wal khaba'ith, dhe të him me këmbën e majt, kështu që Allahu është alarmim për ato që të largohen edhe të ish i qetë i rahatshëm, edhe normalisht vendi ku i çveshin teshat për të pastruar banjo, edhe aty domethën Allahu e mbron ai që ka lexuar këto lutje, e mbron nga siri i botës padukshme. Prandaj, sulmet ndodhin në raste, përveç që ndodhin, mund ndodhin në përmjet magjijave, magjistari që lëshon në përmjet shërbimit, duke ja pregatit magjin, ndodhin në përmjet okrakut, zdiku ka dalë, do me thonë, pa bismillah, edhe ka shkel, diçka njerë, nuk i shohën ato, vjen sulmi, apo ndodhë në përmjet mësishin nga bota e padukshme, mund ato, do me thonë, apo njeri kur ka haset, diçka zili ndaj dëkuj tjetër, edhe ato e ndëgjojnë e marën këtë informatër, pas të i sulmojnë, to pikarisht jashtë bota e dreshnive, por ka edhe raste që njeriu mund të sulmohet nga bota e gjinëve, është në rastet kër njeriu në është në situatet të veçanta.
për shembull rast gëzimi, por gëzim i pa kontrolluar. Do me thonë që te kalon normat e gëzimit edhe nuk është më në i hupët gati edhe vedia pi qifit math sot e bëjt darsëmën apo sot e martu i djallin apo e kështu më rath gëzimit si e në hajnë gjithona pra ndaj gjithmonë duhet njeri të ketë një maturej mos e haroj Allahun Gjellësha ndashë rastet e gëzimit po e kundrëta edhe rastet e pikëllimit pikëllimit bëhet që fjalë nuk pajtohet me caktimin e Zotit më ka vdek djali, më ka vdek vajza më ka vdek i ri do me thonë gjoje që ka dërë Allahu e masha e fale Zotit që ka do urdhën bëhu dhe bëhu të na jo është kompetenca të Allahu Gjellësha Allahu e ka dhone dhe Allahu e merë por ai që nuk pajtohet me kaderin e Zotit do me thonë edhe ku balafaqohet duke vajtu, duke i shkull flokët ose duke në kundërshtu rastet që vinë edhe derin tras, shumë leht i këndirët e hapra në këto rastet sulmujnë bote e padukshme në trupin e njëru. Pra ndaj duhet këto të kjena një maturi, ndash rastet e gëzimit, për ndash rastet e pikëllimit. Gjithashtu edhe rastet e nervozës. Njeriu kur ka nervozë të pak kontrolush, me shembul, mundohet e frihen e ndamarët, i skuqet ftira nga nervozat, dale pi kontrole situatet, qka të kese për para të theje gjë. Këto rastet e pa kontrolume, faktikisht ato i kënë dire të hapura për depërtu në trupin e njëriut, për të sëllumu. Këto e në fakt e gjë për plët raste kina pas pacientat të tilë që në këndohet, kina ardhë dhe në qëtë në situatet pa përëshkërshme. Gjithashtu e në dohet gjëhet rastet e gafletit. Gaflet dhe të si mos përfildjes apo mos besimit, si u përmend rasti i ati pacienti që ka qenë të hoxha jem në Medine, që nuk i ka besu botën e padukshme, dhe kur i flasës ti diçka për një gjotë të tilë, a i merë si talje, si qesharake dhe mënirë hironike, në këto pse nuk i beson, vjen rasti pi botës padukshme deri të sulmet. Këto janë ato në mënirat që ndodhin sulmet, Allah në mbroft nga shelet dhe zëllumet e botës e padukshme, njeve dhe gjithë besimtarët. Hoxha, lejohet bashkëpunimi me gjinët? Asësi, kjo një gjë është e ndaluar repsisht fetarisht që njeriu të bashkëpunoj me gjinët. Bile në suratul gjin përmendet Bismillahirrahmanirrahim wa annahu kana rijalu min al-insi ya'udhuna bi rijali min al-jinni fazaduhum rahaqa. Në kohën e pejgamberit alayhis salam dhe përpara ardhjes pejgamberit sallallahu alaihi wasallam do me thon arabët e kishin tradit kur shkoshin në për vendin lugina të veçanta që nuk banoshin njerëz e dishin se kjo është filon lugina me emër ajo tjetra lugina tjetër edhe dinin që banonin bota e xhineve edhe ato lipshin ndihmë dhe mbështetje pi krijesorit kryetarit të atyre xhineve që mos i dëmtohet ndonjë nga xhinët tjerë gjë që kjo është e ndaluar fetarisht po atëherë vjen ajeti kuranor ku Allahu xhallahu anau kana rijalu min gjishtë për njerëzëve që lipshin ndih nga bota e gjënë, fezadu umraha ka ende mo ma te për ushtohështë aroganca. Bështetje e besimtarit ndih ma duhet i lipët vetëm Allahu Gjellësha. Kush lipën ndih më në gjinëve? Bashpunimin e gjinëve i lipin magjistarët, i lipin falxorët, i lipin gjingjit, qka janë, qka mirën me ato gjë që është ndaluar, që thot për nga mere sallallahu aleyhi ve sellem, men e ta kahinen au arrafen wa lem një sadikhu, kush vjen të falxori apo magjistari dhe nuk i beson vetëm për zortit ku martë 40 ditë nuk i pranohet namazit edhe pse është i obliguar një gjotë të tilë dhe të se ta kryje si obligim fetar namazit mirë pun nuk i është pranohet të allë ndërsa kush i beson se ato kënë ditë taktikat të veçante, kush i beson, thot, lekat këthera bima unë zile ala Muhammedin, ka bua kufër në atë që ka i ka zbrit Muhammedit për Kur'an, Allahin arrujt, këtë do me thonë, është për mekateve të mëdhaje, pra ndaj duhet kina kujdesje, edhe pejgamberi a.s. thot, i qëtë një busëb al-mubiqat, largohoni 7 mëkateve më të mëdha. Mbas shirkut e përmend magjin. A magjin kush mirë magjistarët dhe falxhorët, domethënë njerëzit që e kanë largu imanin, besimin dhe e kanë shit kët vlerat e mira të ahiret për interesat materiale dhe shkurpamëse të kësaj botës. Allah inshallah na mbroft prej këtyre njerëzve që mirën me botën e padukshme dhe xhinë, ndërsa besimtari sinqert që është i bindur, i nështruar dhe i mbështetur Allahut, ai lipon vetëm ndihmën e Allahut e as kërkuaj tjetër. Ktu është bindja dhe nështrimi i besimtar, as edhe për melaçeve nuk ka nevojë të lipim ndihmën. Ja një shembull Ibrahimin alayhis salam ku deshti Nemrudi, Firauni i tij ta hudhë në zjarr. Dhe i erdhi keq komandantit kryesor të melaqeve, Gjibrilit, a.s. I tha, atë duhet të ndihmojnë këto momente. Ta përdimën tëndë, asë gjësë kom nevoj. Përdimën Allah, gjithë sekundë dhe gjithë moment kom nevoj.
deri kur erdh në çat sekond, çat moment erdh urën Allah jana rukuni berdan wa salamun ala Ibrahim. O ti zjarr bohu i ftohtë dhe shpërtimtar për Ibrahimin. Domethën këtu Allahu na sprovon me krijesat e tij të na provojë bindje dhe iman, ku i dilipim dik, ku i di deri tona. Po tash do kush i do thosë mirë, po ne ku shkëm te mjeku lipim shërim ose ku shkëm te hoxha për të na bërë rukje, kjo a nuk është lipja ndif? Jo. Bindja është se mjeku mjekon, nuk të shëron. Dërsa pacientin që vjen te hoxha për t'i bërë rukje me Kur'an dhe Sunet, nuk do të thosë se hoxha e shëron, pa Allahu është që e shëron. Bashkërisht i drejtohen me lutje Allahu xhëlaluhu. Pacientin e dëgjon, kurse hoxha me Zot lart nga ona gjithë. Po, dyshim është edhe në temë veti, do të kena inshallah taala ligjërata dhe ka ligjërata të kaluara që lejohet, bile ka në fakta dhe argumente pejgamberi sallallahu alejhi wasallam që e ka lejuar në gjë të bile ka porosit në rasti kur ishte zvert njëri të ftira edhe kur e kishte marrë mësish ka thonë shko lexoj aty Kur'an për të shëruar. Kjo ka plot argumente për një gjë të tillë. A ka kaptina të caktuara domethënë për i gjithë Kurani është shëruës. Bismillahirrahmanirrahim, wa nunazzilu minel Kurani ma huwa shifa wa rahmetu lil mu'minin. Ne nga Kurani zbresim shërim dhe mëshirë për besimtarët. Kurani është fjalë Allah. Por ka disa argumente të veçanta që janë të përmendura, ka dietarët islam duke marr konkluza se si kanë vepruar ashabët që e kanë dëgjuar për pejgamberin e selam, që janë disa si është shembull rasti i suratul Fatihas. Ajetul Kursis, amen e Rasulit, dhe ajetet e fundit të Suratul Bekare, që lejmëron pejgamberi alayhisalatu wassalam, ai që e këndon këto është i mbrojtur nga çdo dreq, bile kur vjen në fund flenë natën gjumë, thotë kush e këndon amen e Rasulin, do të thonë Allahu çol një roje, një melaç që ta natën ta ruaj deri në mëngjes kur të thotë, kjo është një dhunti, ti të kish një roje pa pagesë, gratis, edhe atë jo pe njerëzve, truproje, po të kish nga bota e melaçëve, kjo është një mirësi jashtëzakonshme që duhet gjithmonë natë ditë me ju falënderu për këtë dhunti dhe këtë të mirat Allahut madhërisëm. Hoxh, pasi që Kurani e konfirmon ekzistencën e xhinëve dhe dreqëve, a është vërtet se në jetën e njeriut ka një ndërlidhje me një dreq të veçantë që quhet Kari? Po Karini në gjuhën arabe, ndërsa në gjuhën shqipe quhet ditëshori. Ditëshor, domethënë, i ndërlidhet ngushtë me jetën e njeriut. Ki është prej lindje deri në vdekje. Thot pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, çdo fëmijë që lind, ma min mauludin yuled illa wa ma'ahu qarin. Nuk ka krijesë që lindet nga njerëzit, me dhe me të lind, do të thotë është bashkëgjitë tan jetës prej lindjes deri në vdekje qarini. Domethënë kjo është nga shejtonet, po është dreç i veçantë, nuk është si dreç një tjetër, por është prej lindjes deri në vdekje. Illa thot illa Isa wa ummahu. Përveç Isaut a.s. dhe nënës të ti Mërjemës së ndershme dhe të pastër, këto di që nuk kanë pas ditëshorë me vetë. Thotë pejgamberes a.s. e shejtanu inda ibni Ademi i gjëri me gjërë dëmë. Shejtanit e fëmijët e Hazreti Ademit qarkullon lëvis si që lëvis gjaku. Pra ndaj, qish foshnja kur linë, fillon e para me qame. E fillimi i qames, për ne njerëzit dëshmonë se ai erdhë në këtë botë saksalem, do me thonë gjallë, i dha shenjat e para gjallëris. A hadithi pejgamberit alayhis salam prej thot në atë moment e prekën shejtani apo i mshon me shuplak, thot pitash ti që sot sa do jesh deri në fundin e kësaj dinjosh dhe kesh punë me mu. Në këtë mënyrë i thot dreqi i mallkuar, edhe ai gjithmonë është i ndërlidhur me këtë mënyrë. Prandaj ja ku shkon te kur do thrasti dikush thot e ishim te një filon, për fatkeqësi thon hoç, se nuk është hoç, po te një dreçull i thon, një xhinxhi, dreq. Thot rrugës çka kum fol keq për atë, ai ku e diti më një herë më tregoi mu se çka ke fol ti dil jashtë nuk të pranoj. Kjo është shumë faktikisht ai magjista, ai fallxhori, ai i ka tregu qka është Karini apo ditëshori, ja ka dhënë informatat ati edhe ajë ti nxjerr çka të fjalët historike të kaluashme, çka ke fol, çka ke vepru. Apo ku shkon, pse magjista, apo fallxhori, pse fallxhori ku shkon taj ta kërkon emrin dhe emrin e nonës. Një pi shenjave të atë pyeti emrin dhe emrin e nonës, hik dorë se ajë është fallxhor apo magjistar. A çka do të thoset, ta shekullin 21, të lëshqyqus të respektuar, a i faktikisht në përmjet kësaj lipën, do me thonë, e mailin dhe pasvordin tëndë. Qëka i duhet magjistarit apo falxorit emri nonës?
Ska, këto çka do të thosë? Këto dhona tuajt hije, pastaj të hulumtojnë nëpërmjet asaj të përcjellë të tregojë gjëra. Faktikisht, në qoftë se ti ma tregon mua emailin tënd, edhe passwordin tënd, unë di se çka ke materiale, çka ke futur brenda, çka janë sekretet tuajt. Në çat mënyrë edhe ai merr këto dhonat, pastaj ai bashkëpunon me botën e xhineve, bota e xhineve faktikisht marrën dhonat prej brendësisë tënde, edhe ato fjalët përsëri herë ti ulësh më an tavolinë. Edhe ai t'i intregon ti këtë problem, ti këtë qëka që persona familjarin e ti, që këtë kohët ka ndohat që kjo gjë, dhe me thonë ti habitesh si mundet ai t'i di e fshetësirë, në realitet nuk i di fshetësirët, fshetësirën vetëm Allah, di kërkush qëtë, vetëm ai gjëhet që i merë informata pikërisht karinit apo diqorit, dhe në përmjet asaj t'i jep informatën. Në këtë mënirë, pesën pegamerin alesalam, ashabët kërë ndëgjojnë, se çdo njeri ka diqor me veti karin. Ja Resulullah, po edhe ti ke? Mi njeri e bëjmë pjeqin. Thot, po, thot edhe unë ka. Edhe për nga meri Allahut ka pasë, mu bëjmë fjalë për ne qërën. Për çka thot, a i thot nuk më urdhënon vetëm se për të mirë. Në trasme, ma e më urdhënë i illa biherë. Në trasme të i qërët tërë, thot sa a i e ka pranuar fenë islamë, është bëhë musliman. Gjo që na jep neve të kuptojmë se besimtarë nëse jena të sinqertë, të mirëfill, të lidhur me Kur'an dhe me sunet, do me thonë me traditën e asaj që ka kërkon Allahu, jetën e përdishme, me dhikër, me armatim, shpirtëror, atëherë faktikisht ai dopsohet edhe ai nuk i ka ato influencat, ndikimit që njeriu ta devijoj ta çojë nëpër haram, nëpër mëkate, nëpër punë të fliqshme dhe negat. Për cilën i çon ato që janë në gaflet, ato që nuk janë ndërlidhet semrën imanin e vet me Allahun e madhërisht. Prandaj absolutisht edhe pse çdo njeri e ka një gjë të tillë, nuk duhet absolutisht të frigojmë se dim se jemi mbrojtur dhe Allahu xhaleshon një gjë të tillë e ka bërë për sprov tonë, edhe ne mund duhet një gjotë të tilë t'i përmbahëna dhikrit, armatimit, kjo është çështje shpirtërore që ndërlith krijesën me Allahun Gjeleshanohu krijuesin madhërishëm absolut. Hoqë në fund të emisionit, a mund të që njeriu të sfidoj apo të mund të këtë gjenë individual? Kjo pjeqe, si përfundim, është ajo që imbulon të gjitha ato pjeqet e kaluara, këtu duhet të japëm njeriu të bindje dhe kurajo se Allahu Gjeleshanu përderisa të ka kriju, edhe Allahu Gjeleshanu të ka dhanë, do me thonë, mënirë, mekanizm se si të mbrohësh nga zulumi atyre dhe si të i te kalosh ato. Mos me ndojmë se dreqi në ka mund të na ka marrë në përkom. Së është e vërtet një gjotë të tjilë për bëtë fjalë për atë që ka iman. A i do mundohet me mishe me shpirt, me natë e me ditë, me papushim, do me thonë çdo variant që njeriun ta devijojnë nga rruga e vetë. Thumë me bismillahirrahmanirrahim, thumë me latijen në min bejni e din, vëmin khalfin, vëmin imanin, vëmin shemailin, vëmin latë e gjithu, ektherahum shakirin. Thot, do ven ka këtë onët, ka ona e gjatë, ka ona e majtë, për para, mbrapa, ka këtë onët, do mundohet në gjdo mënirë, vetëm e vetëm si, vetëm gjithë dhe kese mundësaj, a i gjë është i sinqert, atë e merë, në rrugë shumë të. A kurse a i gjë është i sinqert me Allah, s'ka qka me i bo ati, lejse leka alejhim sultan, Allah i thot, tis dhe të kish kompetenca, in në ma sultanu ale ledhine jetë e vellaune. Por ti do të kesh kompetencat ato që largohen për sistemit tim hinor, do me thonë largohen për Kurani dhe hadithu për pegamen, ato atëherë normal, thot, e merë si e shpenza që e merë atë pulën me këthetrat e në ka do fletëron. Edhe ai që s'ka mbështetje bindje në Zotin, edhe ai normal shkon, do me thonë, rrugëve fliqëta shumëture, duke mos e hetu vetin vetë, a realitet është në shërbim Allahin arrujt të dreqit. Kurse besimtari që është me namaz, me dhikër, e zbaton mbrojën e muslimanit në dhikrat e mëngjesin e mbrëmjes, duat, lutje të ndryshme, gjumit, para se me ratë fjene, i këndon tre herë kullu Allahin, kullu dhe brabir fre, kullu dhe brabir nasi frin, dorët e këve, prek tanë trupin, vëgjutin, bën lutje duaja të ndryshme Allahut për të mbrojnë nga bote paduk, as pak në mos i frigohet sini ati se ajo është në mbrojtjen dhe në ngrujdesin Allahut, është me abdes. Abdesi mirët me ujë, ujë që ka e shua zjarin, shejtani është i krijuar më thamë fillim të misionit nga zjarin i fort. Edhe faktikisht ti me mërme në abdesi ti mundish dhe imbesendosh. Për kundra zi, a që është i ndërlidhet me Allahun, ato e kënë frikë njeriun. Jo, njeriu ta ke se frikë shejtani, pse ka njeriu besimtari e ka frikë, vetëm Allahun e kërkon tjetër. Prandaj Allahun në Kur'an na thotë,
që e përmendën në javën e kaluar, wala të khafu hum wa khafuni in kuntum mu'minin. Absolutisht mos ju frigoti atinë, po frigoj mua nëse je besimtar i drejtë dhe i sinqert. Dëkushi që sjanis ende rrugës Allahut, ende nuk u shpendu, edhe mundohet të gjej një farë mënyrë justifikimi, kinse na ka mund shejtoni, na ka marrë në përkombës që së nesëm ti falem na. Ai krenon, e krenon këtë me këtë mënyrë shejtoni. Ai arrit mendjen atë. Ai thotë, ai shohësh un kush jam? Unë e thotë se lahat. Edhe ti me këtë mënyrë i arrit mendje madhsinë atë. Në udhu bila. E kundër të thuj, me len Allahu dhe pendohem, edhe Allahu është falës dhe i do robnit që pendohen e që këthejnë rrugës time, edhe me iznin Allahu Gjeleshanahu dhe lidhëm shpirtërisht zemrën, kë shpirtin jetën dhe të ndërlidhim me rrugën e Zotit, atëherë shejtani në kejde shejtani kërë daifa, intrigat e shejtanit dhe dreshinve të malkuar janë të dopta kundrejt besimtarit të dendjë dhe të sinqert që e kënë shpirtin dhe jetën ndërlidhur me Allahun Dhul Gjelal. Hoqë, ju faleminderit shumë që ndajtë atë kohë të jeni pjesë edhe e emisionit parë edhe e emisionit ditë. Allah ju shpërbleft me gjennetin e ti më të lartë, me gjennetul firdausin. Amin, inshallah, bashkë me duajit, me lutjet edhe të gjithë të leshikjuasit tonë që ndajtë në kohë të ndëgjojnë këto fjalet madhështore, atë që ka në mëson Kur'ani dhe që ka në mëson udhëzimi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E lusëm Allahu në madhërishëm me cilësit e ti të larta dhe me emrat e ti të bukur dhe të dershëm, kuri mos në lishoj për mëshirës së ti, e lutëm Allahu në gjeleshanohu, që ato që dhjën të sprovuar nga bota e padukshme, Allahu të shëroj dhe të shpëtoj, lutëm Allahu në gjeleshanohu të nëmbroj nga sheri dhe zëllumi i dreshën e të valkuar. Amin, Allah i shpëllet. Dërsa ne shikues të ndëruar, këtu do të ndahemi, bashkë të kohemi në emisionin e radhës. Deri atëherë qofshin në mbrojtje të Allahu subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.